Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së Bricjapit. Do bëjmë leximin e radhës për ju të dashur dhe shikoj që kjo javë nis me pastrimin e emocioneve dhe përfundon me një fillim të ri, mbushur me energji dhe shpresë. Është një kombinim që tregon forcë për ta kthyer dhimbjen në shtysë. 5 të ujit tregon zhgënjim ose një ndjenjë humbje që ende është duke ndikuar tek ju. Mund të jetë një situatë që nuk shkoj sipas planit në punë, marrëdhënie apo diçka personale që të labosh. Mos u përqendro Bricjap tek ajo që nuk shkoj, por te ajo që ende mund të ndërtosh. Humbja është mësim, jo fund. 5 të zjarit tregon tension të mbrëmshëm dhe presion për të bërë gjithçka vetë. Ka shumë kërkesa, pritshmëri dhe ndoshta konflikte me të tjerët. Kjo letër të fton të mos e djegësh energjinë në debate apo në perfeksionizëm. Zgjidh prioritetet dhe mos merr çdo gjë personalisht. Jo çdo betejë meriton përfshirje. Asi i zjarit të dashur vjen si kthesa e javës, momenti ku drita rikthehet. Kjo është rinisje, ide re ose motivimi fort që të shtyn përpara. Mund të jetë një mundësi që të rindes dëshirën për të vepruar, një ide pune ose një projekt që të ndihesh gati të rifillosh. Kap këtë shkëndi, kap këtë energji, mos e lër të shuhet nga stresi dhe negativiteti juaj të dashur Bricjapër. Dhe ylli mbyll javën me energjinë e qetësisë, frymëzimit dhe besimit. Kjo letër tregon shërim dhe drejtim të qartë pas një periudhe të pasigurisë. Një ndjenjë e re, qetësie, lind, sepse ti më në fund e sheh që gjithçka po merr kuptim. Qetësia nuk vjen nga rrethanat, por nga mënyra se si po i përballon ato. Mos u mbërthe në të kaluarën, mëso të ecësh para. Mos i përfshi emocionet në çdo sfidë, ruaj energjinë për atë që ja vlen. Mbyll javën me fokus tek qetësia, frymëzimi dhe rikthimi i besimit në vete. Në thelb të dashur Bricjapër, është kjo javë për Bricjapin është për transformim të dhimbjes në forcë. Nga humbja vjen mësimi, nga stresi lind veprimi dhe në fund qetësia që vjen kur kupton se çdo gjë po të çon drejt një verzioni më të fortë se asaj që e keni menduar apo dëshiruar të dashur Bricjapër.